Me një gjuta ashpër në nëmër 2 partijës e liriste, Diblushe deklerojë se arestimi kluetarit i lirmeta është bërë për arsyeve politike. Rëmbimi terrorist i presidentit meta nga banda terroriste e Edi Ramës dhe e Altin Dumanit e njashme me grupet paramilitare serbe të arkanit dhe arestimi i ti politik, e theksojë pa prova, pa fakte dhe pa dëshmi, nuk ishte tjetër, vese vula përfundimtare e faktit që mafia ka tashmë edhe drejtsinë e saj në këtë vend. Qëllimi si i prangosjes së Ilir Mezës sa sekretar i përgjithshëm i Partisë së Lirisë është spaku nuk pa bën gjë tjetër, vetë se pa përdoret si vrasës me pagesë për llogari të Edi Ramës në funksion të agjendave të tij elektorale. Numri 2 i PL-s para lemëroi se së shpejti do të bëjë publike dosjen për çështjen e marrëveshjes së detit me Greqinë të hartuar nga Edi Rama dhe Lulzim Basha.